Megjithatë po them, ka një doket një mbledhje të komisionit për katës, do shqyrtohet prap ky vendimi gjykatës së çështjes së gjatshkës. Okej. Pra, unë do dëshiroja të përqendrohesha tek pronat, se shtroi dhe zoti Iliaza dy pyetje. Po, që shtroi zoti Iliaza, ju ju them vetë diçka unë. Rama lidhje me zot me zonjën me mandatin e zonjës gjatshkë. Okej, thoni këtë dhe pastaj ju bëni një pyetje. Precedent tjetër të ndryshëm nga ai i ndjekur ndër vite për kolegë të tjerë edhe të majorancës aktuale. Ndërsa në këtë rast kemi një sjellje institucionale krejt të ndryshme. Biles nën kryetaria e kuvendit e justifikoi thjesht se një funksionar nga administrata e kuvendit e paska haruar në një sirtar çështjen gjaxhka. Të sekond gjuar. Zonja Felaj, okay. Juve keni dëgjuar, besoj që të mos e sirtarit, po te pronat, ju lutem. A ti përgjigjem zotit, apo doni jo, të thjesht një pyetje, sepse Edi Rama në reagimin pas zgjedhjes së kryetares së re të bashkisë në Himar, shprehi se shumica e himariotëve nuk i përkasin llogore së konfliktit për çarjes apo interesave që nuk lidhen me ato të Himarës. Tani, kjo llogoria për të cilën flet Rama, jeni ju? Nuk e konceptoj veten si llogore. As në mentalitet, as në veprimtari. Kur them ju e kam mbështetësit e Belerit, të gjithë bashkë, jo logoria, personalisht. Jo. Metaforikisht do të presupozon dhe ata që janë rreshtuar, totalitarizmin, dogmatizmin, nuk jemi kemi të hap. Okej, po për çfarë interesash e ka fjalën kryeministri? Çfarë interesash luan pra? E zoti Goro është në atë teatrin e hijeve marioneta kryesore. Zoti Rama e ka lëvizur sa herë ka dashur në drejtimin që ka dashur. Zoti Goro çfarë konkretisht? Ka qenë besnik në zbatimin e porosive dhe të urdhrave të Zotit Ram. Për çfarë? Për pronat që trajtimi i pronës në Himar ka ekskluzivisht një emër dhe një mbiemër, Edi Rama. Që nga momenti i parë që erdhi në pushtet. Ne kemi drejtuar bashkinë e Himarës. Për dijini se dhe shumë bashkëqytetar nuk e di. Gjatë kohës së zotit Bollano, duke njohur kompleksitetin e çështjes së pronave dhe sensibiliteti dhe përplasjen e interesave, kërkuam një aktor të besueshëm ndërkombëtar. Ju drejtuam OSB-s. Jo ne ju drejtuam, ju drejtua bashkia. Bashkia ju kërkua, i kërkoi OSB-s. OSB e trajton në nivel ministrash të vendeve anëtare dhe miraton dhe të financoj një projekt. Pajton dhe kompaninë ndërkombëtare. Dhe nis studimi i titujve të pronësisë në zonën e Himarës. Arriti në një shkallë të konsiderueshme trajtimi i rasteve. Sa erdhi në pushtet zoti Goro, nga aktet e para që ndërmori ishte ndërprerja e bashkëpunimit me OSB-n dhe ndërprerjen e kompanisë që ishte ngarkuar në aksesin e të dhënave dhe bashkëpunimin. Kemi një raport provizor i cili analizon faktet deri në momentin që vazhdoi bashkëpunimi. Mund ta bëjmë dhe ta trajtojmë edhe këtë për të parë se si e shikojnë ekspertët e një kompanie ndërkombëtare të pajtuar nga OSB atë fenomen. Vim, pse pronat pikërisht në Himar? A nuk ka prona në të gjithë Republikën e Shqipërisë? Po. Jo, unë po thosha këtë gjë, po kjo nuk përjashton faktin që Fredi Beleri mund të ketë vërtet indicie që është i përfshirë në atë. Pra, problem, pra si thua, premisa që ju nisni, më falni, nuk ju kuptova. Jo, premisa që ju niseni, pra që kjo qeveri dhe Edi Rama do të vjedhë pronat aty, dakord? Nuk përjashton faktin që Fredi Beleri mund të jetë i përfshirë në këtë shitblerjen e votës. Pse i përjashtoni të dy? Pse lidhen me dojmos? Unë nuk besoj që ka ndonjë kryeministër në Shqipëri që të dojë të vjedhë prona dhe mund ta pengojë një kryetar bashkie. Pra, kjo, do shkojmë aty. Po para se të shkosh aty, kush janë pronat e vjedhura? Do shkojmë aty. Po e marr si premisë të mirë që do shkojmë aty pas disa faktesh. Jo, po marr me argumentin e mbështetjes së zotit Beleri. Pra, do vëmë aty pas disa faktesh. Ë, që t'ju përmend. Në radhë të parë, dëshiroj të them se po, duke filluar që nga qendra e Tiranës, edhe në çdo cep të Shqipërisë ka probleme me pronën. Por, në asnjë zonë tjetër, nuk ka probleme kaq masive dhe interesante.